Po të flime kafsht pak dhe mos flime njërë. Mirë, nuk ka rëndësi fare, ta një duat shtrije. Përgatit unë I për të fjetur. Du të shtrije, shtrije, po bërë. Ha, ku është këtë të shtrije, njësa ku të shtrije. Unë flek të poshtë, poshtë të avorinës flemë. Ji, ta të zëjë si këmë. Të shtrifsh aty për tokë, o zotin më këtu flemë. O t'ju shtrifsh e mos u zgjofsh. Mirë, më si dhe një batani. Po flini fjeqit madhen, e? Fjeqit madhen? Ata që masin batanien e ik, gjena e vëndë me fjetë. Në falë se t'avonova batanien, Dalje. Ik tani dhe gjena e vëndë me fjetë. Në s'ka batanien, mi gra. Juli. Po flini mor pa batanien se vape ma dhe më kur. Shë thoni. Një sekundë, disa. Mos u mërzit, e? E, një gjose, mos bën zhurmë natën, moj. Qa punë e ke ti, more, se si plenatu në, si atë batanien dhe mu hiq. Ermal. Po homo se në hëngrët, në hëngrët. Mbuloju ti, Hajde, ma je, pik tani. Ika! Plako, nuk më besot, nata a parë që I flënë bashkë që nga 20 vjetë martesë. Juli, sa? Po, Juli! A di të qikë bashkë të e? Jo? O, ju, o, o, jo, ej! Mos hajde këtu ure, jo, se unë nuk flej me roba. Bëjkë shu se unë, Juli, më pullo këtu se të ftofen vezët. Jo, jo, ikë! I mbulu gjumë në vezët. Të betohem që nuk flasë në gjumë. Po jo mërë se unë fle pa roba, fle lakurish, nuk dua të më ty. O, fleke lakurish në kërcënoj kjo. O, po, he, he, sigur neve nuk kemi lakurish neve, edhe neve kemi. Po nuk të dua këtu. Një gjë, të betohem nuk flasë në gjumë, nuk bëj gjë se kam shkuar dhe në banjo. Ja kështu. Po mbyll e gojën më fli, mor fli, se na plasë shumë. Po e pra të fjëm të si se... Gentian! Po quna nuk është ashtu si që mendoni ju! Ormal. Po I që ka po të ika aku, ika aku. Ormal. Ika aku, po I që ka po të ika aku. Emo, ha! Po të me pusmi. Ormal. Ormal. Emo, ha! E shikon qa yjes, qa shkëllqimi. U mo? Ja. A I shikon yjet, Ormal, sa Sa të shëndritëshëm. Pa ku, mo? Jam, Ermal. Ure, unë tavani shikoj tua. Ermali, Ermal, sa I ce këtje, ke imagina shumë kufizuar. Të dorë sytë e imaginatës, bëj I këshu dhe do të bëhë tavani transparent. Edhe ti t'keshin motra, apo ta ulesh dozën e drogës? Do shofësh vetëm tavanin. Bëj sy që bëjë... Ermal, provoj, bëj akshu. Shikur të bëhë tavani transparent. Bë... Qa e to brek që ka vesh ajo aty mështë? Po, shkjo kom shia këtu lartë. Funksionon, Gendo, funksionon. A thash. Po qa e brek a pantalona ato, qa? Ermal, ke probleme me gjumin. Ej, a gërhisin që natën ju? Jo, Ermal... Se kam shumë probleme, nuk I dore të gërhiturat. Unë kash, bezim që... Bezim zë gjumi. Ama, o s'gërhit të furë, I qinë e kam thënë, ose do flëmë, ose... Ermal, Ermal. Adi tje? Gjendi, Ermal. Ti më duke si Adi Krasa. Gjendi. Hëmo. Më tërgoj një prallë, se s'më zëgjumë. Po, fli, more, fli, aty tani. A të lurëm. Okej, unë gjithmonë tërgoj një prallë, o është ajo pralla kështë ku... Ermali, Ermali. Kush ish? Ardi tje? Okej. Do të tërgojnë ty një prallë. Gjo këtu. Më tërgojnë një prallë të lurë. Shka përqeshë të lurë. Gjo këtu. Shka randës? E mo Juli, po shfryzon rolin? Nuk më besot kjo që pëndodhë. Do t'ju tregoj një prallë. Do t'ju tregoj një prallë. Mos është ajo pralla borbarda me 7 kecat?
Ja, është tjetra. Qasht? Është kjo që është gjyshja edhe vret tre derkucat. Ma tregu. Edhe vjen pasaj ai gjatari dhe fut këmër poshtë derës. Ha? Ishte, është kjo gjyshja që bën triko edhe rëzohet edhe një ditë bukur u pengua, u rëzua dhe gëlltiti një top leshi. O Ermal. Jo, mo. Amo, ti e... Unë jam... O, agenti ti qënke, mo. Po, unë jam, Ermal, qënë fillim, unë jam. A mi fli, pra, fli të shi. Fli, fli. Qalë vizë, Ermali. Juli, qa është kjo erë? Ha? Qa është kjo erë? Juli, ti vua nga sonambulizmi. Po, iqë. Është gjumë, është ngritë sonambull. O zgjume, mo. Gjumë, së dëftesë. Shhtë, Ermali po e zgjove, vdesë. Ajde, marrën të ako koshka dhe shofim. Mo se... Ermali, mo se zgjove, se vdesë. Shiko, lëri ato kokoshkat, lëri. Ermali, mo se zgjove, se vdesë. Mo se zgjove. E qa bëmë, qa bëmë? Hajde ta marim ta qojmë krevatë. Qo ta qojmë krevatë? Inshallah se qo... Ti e di që ndonjë herë thëmë gjërat të pamenduara për ti. Ka dhe ta qojmë krevatë. Por e them që mos të të bije në sy, apo në vesh. Ma ke thyrë zemrën. Hajde ta qojmë krevatë. Unë djej diçka brënda meje për ty. Mba e brënda. Mos e nxjerr, mos ma thuaj. O, këto kaçurelat e tua. I kam shtrirë sot. Ermal, më priti qik sa marrë kamerën t'ju filmoj. Okej, okej. Që pëjtë fotografi. A vjen dhe ti me që... Hajde ta qenë krevat, hajde. Juli. Ti e single, unë single, a singlohemi bashkë? Genti. Kemi lënë sopatën aty të brapë. Kapë. E kam ditë që t'ka qefë gjithmonë. Gjendi. Shtrije aty. Ja vëre. Që ta marrë thikën më para se të shtrinë? Vinë që një herë zgjohet gjatë natës. Bullo vezoret. Ermal, kam frik. Qyre qa? Sa e gjatë që ka kjo natë? O, Julo, jam Genti, mo, jam Genti. O, Julo, o, Julo. Ermal, po më duke të vjetje si ke filmi për dhunusit. Ore, jam morën paranormal activity 4-ës. O, Julo. O, Julo. Help. Help! Bullo, vezët! Këto faqet e tua, një si mollë, një si ftua. O, sa të dua! Normal! Shumë bubë.
Fine primo tempo. Pasoni, pasoni. Ja pëkesi. Kape. Ha. Se vdesh. Një fjem e lisën. Unë? E pe qaj boni, qaj efekti i boni lisa këti? Iku. Jori, qo, avash, avash. Mo t'keni mo. Je pak së nëmbur. Zove vdes. U, čaka. Erdhi mëngjesi. Lisa, qou, përgatit mëngjesin si në lokal me pesyje. Oh. Oh. Oh, si vjetët! O, oh, një mrekulli ju! Lisa, më gjerjeme. Nga, vëllale! Parës gjo me shumë. Kamë, Lisa, si fjetë e mbrëm? Mirë. A disa mirë kemi fjetur ne? Ha, më Juli, si ndjesh? Uff! Pa! Ja! Ja! Kamë, Lisa. Ha? E... Kemi bërë që kësi gjurë nga të neve? Jo, këshu, jo, fare. Jo, në fakt që shë vërteta, unë nuk e prisa nga ty, bëti s'ke lëvis fare nga vëndi. Unë kam fjetu shumë qëtë fjetë. Esh, jam hizër, Normal që qëtë fjetë, qëtë. Hynë e dele duku, po, se mërë vesh njeri, e? Kini në i bërë... Se ke gjerë fare, Juli, në? Isha shumë e lodhur që shë vërteta. A të frej sot me mu, Juli, që ta ndesh ta mam? Keni nëjë preferencë veçantë për më gjithë? Qa keni më? Unë Ermali i mbrëm për pak u bëm mama. Nuk të bëmë, thëtë nënë. Po me kë këshu? Me një shokun tonë, ashtu në përgjësi. Ajde, shoshnia i ka i bëg të punë. Ashtu është. Melisa, Melisa. Po, si shë keqë? Jo, keqë isha shumë lodhur, në fakt. Isha lodhur, imaginohë, mësë që e lodhur të të shpënë. E, mi shoqe, neve dim sa lodhur ishte ti djem. Mi mëngjes. Mëngjes. Po mi mos si fjetët juve, mirë fjetët të mërë. Një mërkulli, një mërkulli. Ku qodhe që jamon? E, a di që shna ke bot djem ndarke më po? E di po, munova mos e bo shumë zhurm, po bën zhurm ajo, që ti bën? A u knaqe, Julo? Një mërkulli. Një mërkulli. A shu, ha? Ne kemi kujtu se Lisa e shumë, Lisa që i ka... Po ti, Lisa, kene gjë për t'a thënë për mbrëm? Ja. Që si bo si... Jo. Shit. O më lerit i sëpërë, për neve qa bëm aty apo këtë ishim në? Jelo. Nuk e kopte për qarin duke folur. Lisa ka të drejtë. Be? Që thot ashu. Sepse... Çdo gjë që ndodhi... Për ato gjëra, do më thëmë. A së vetë nuk e ti si ndodhi. Qa të bëjë se doja të të vdisja. Se po të bërtisnim. E hëngre. Po pëse më në le këmbe dorë për në fyrë. A bo një Allah për zë. Po qa fletë për... Po e kështë gjuve e rëndë fare. Shën Valentini, pra ndaj. E, mi të keqin motra, e. Unë po dalë, edhe... Sjaron, juve se ndoshta keni shumë gjëra. Jo, neve që kena sjaru mbrom, që sjaromi moni. Shivemi pastaj. Ja, shori i madh ky. E për. Ciao. Po më madh, pse s'më zgjut ju më. Juli, mos ta tregojmë se është si telenovel, lutem. Pse? Është histori me vështirësi, e di çka bën mbrom ora. E më hipje gjetit kala qafe dhe ja bëj ec kali ec. Unë ec kali ec, sa?